numri e rriti diku në 20 veta. Mbas 2 vjetësh, një hobi u mendua të bëhet një ekip në film. Atëherë u quaj Tirana Rugby Lions. Ekip në Shqipëri momentalisht opsion shumë I mirë dhe për treguar vlerat dhe për të treguar dhe produktin vendas, sepse ajo është çka na mungon. Kemi nivel deri diku të barabartë. Pra investojnë në sport kohë më shumë se sa kapital po flasim. Kanë shumë Oh,